Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuese na Ulon. Sot do ta zhvillojmë një njësi të re në lëndën e gjuhës shqipe. Njësia e re titullohet Ndarja e fjalëve në fund të rreshtit. Pra nxënës të dashur. A thua, cilat janë rregullat për ndarjen e fjalëve në fund të rreshtit? A keni dëgjuar ndonjëherë për këtë gjë? Ndarja e fjalëve në fund të rreshtit ka të bëjë me atë që kur jemi duke shkruar diçka në fletore, edhe tash shkojmë në fund të rreshtit edhe nuk na z. Atëherë fjalën që e kemi në fund si ta ndajmë? Janë disa rregulla të cilat na tregojnë se si ndahen ato fjalët në fund të rreshtit. I mësojmë bashkë sot. Ndarja e fjalëve në fund të rreshtit mbështetet në ndarjen e fjalëve në rrokje. Ju ndarjen e fjalëve në rrokje e keni mësuar në klasën e parë. Për shembull, ba ra, ple pe, bre ve, popule, dete, punë, dora, shpresa, gëzem, lulla, xixëllonia, lisat, miko, dreqem. Do të thotë, nëse ndonjë fjalë e caktuar mbetet në fund të rreshtit, atë mund ta ndajmë në rrokje, sikurse këto fjalë. Zanoret unë i kam hjezuar me ngjyrë të kuqe. Vajzdojmë të mësojmë një regull tjetër. Kur në një fjalë vinë dy zanore njëra pas tjetrës, ato mund të ndahen në fund të rreshtit. Çfarë i bie kjo? E shohim bashkë. Vëllait, do me thënë, shkronja A edhe I janë zanore. Atëherë, kur këto dy zanore janë njëra pas tjetrës në fund të rreshtit, atëherë ato mund të ndahen. Fjala tjetër gjagjaet, zanore, ne kemi shkronjen A dhe shkronjen I. Meteor, adveot, krejot, muzeot, edjel, djel, mjel, qjell, ariot, shiot, njeriot, veriot. A shihni, në të gjitha këto fjalë i kemi nga dy zanore njëra pas tjetrës, njëra pranë tjetrës ose. Edhe këto zanore kur janë në fjalë mund të ndahen në fund të rreshtit. E kemi edhe fjalën bariot, si dhe bluaj. Tani nxënës të dashur, nuk ndahen në fund të rreshtit këto. Fjalët e përbëra të shkurtuara si SHBA, CKUK, DKA, MASHT, UP e tjerë. Do me thënë, në qovë se ndë njëra nga këto fjalë të përbëra të shkurtuara ndodhet në fund të rreshtit, atëherë këto fjalë nuk guxojnë të ndahen. Po ashtu nuk guxojnë të ndahen as shkurtimet e tipave BF, bie fjala, PPSH, për shembull e tjerë. Do me thënë, në qovë se këto shkurtime i kemi në fund të rreshtit, nuk guxojnë të ndajmë. Nuk guxojmë të ndajmë as prapashtesën e një numrori rreshtor të shënuar me shifra arabe dhe njëja prap me e mbaresat, në ato raste ku shkruhen me vis lidhëse. Do të thotë, të qovë se kemi kongresi 6, shekulli 20, 6 dhe 20 nuk guxon të ndahet. Gjithashto, nuk guxon të ndahen as shkronja dy shkronjëshe. Ju sigurisht i dini cilat janë shkronja dy shkronjëshe. Për shambull L, Sh, Th, Zh. Këto shkronja, kur i kemi në një fjalë, nuk guxon të ndahen në fund të rreshtit. Për shambull, nëse kemi fjallën dalloj, nuk guxojmë ta ndajmë sepse pastaj bëhet daloj. Ose fjalën harroj, as këtë nuk guxojmë ta ndajmë sepse pastaj duhet ta lexojmë harroj. Pesha, zguxojmë ta ndajmë shën sepse pastaj lexohet pesha, edhe nuk guxon të ndahet. As fjala hudhër, e kemi fjalën shkronjën më falni dy shkronjësh e dh, e as këtë nuk guxojmë ta ndajmë.
Fjalët një rokëshe nuk ndahen në fund të rreshtit. Qaj bje kjo? Në ato fjalë në të cilët e kemi vetëm një rokë, nuk guxojmë të ndajmë. Fjalë të tila kemi mjaftë. Disa nga to janë këto që i kam shkruar unë. Kopsht, lëng, ilig, ngjall, shkrep, shkrumb, tramb, thomb, vroll. Këto pranë, fjalët një rokëshe nuk guxojmë të ndajmë në fund të rreshtit. Nuk guxojmë të ndajmë në fund të rreshtit as një shkronjë të vetme. Nuk guxojmë të lëmë të në fund të rreshtit e as të dërgojmë në rreshtin tjetër, edhe kur ajo shkronjë është zanore. Për shembull, nëse kemi fjalën liria, nuk guxojmë të ndajmë e të lëmë vetëm a në fund të rreshtit. Liria. As fjalën shkoi, jo, shko i. As fjallën Shqipëria, duhet të ndajmë Shqipëria e jo Shqipëria. A dini, do bë thënë, nuk guxojmë të lëmë një shkronjë të vetme në fund të rreshtit. As të dërgojmë në rreshtin tjetër, edhe kur ajo është zanore. Mbani mendzënës të dashur. Kur kalon në rreshtin tjetër, pjesa e dytë e një fjale a e një emërtimi të përbërë, që shkruhet me viz lidhëse, para saj në krye të rreshtit përsëritet via lidhëse. Çfarë do të thotë kjo? Për shembull, fjalët hyrje dalje ne i shkruajmë me viz në mes. Atëherë kur nuk na i zë të dyat në një rresht, kur njërin pjesë të kësaj fjale e vendosim në rreshtin tjetër, atëherë duhet ta përsërisim vizën. Për shembull, e kemi edhe fjalën copa, copa. Shkruhet me viz lidhës, viz në mes, kështu që viza duhet të përsëritet edhe në rreshtin tjetër. Aty këto, edhe këto dy fjalë shkruhen me viz lidhëse në mes, kështu që kur ndonjërën prej tyre e vendosim në rreshtin tjetër, duhet të përsërisim vizën. E kemi edhe fjalën njëri tjetrin. Të njëjtën gjë duhet të veprojmë edhe me këtë. Tanje, nuk mund të hapen klapa a thonjëza në fund të rreshtit, e as të mbyllen në fillim të rreshtit tjetër. Çfarë i bie kjo? Në qovë se ne i hapim klapat ose thonjëzat në atë rreshtë duhet të mbyllen, sepse ato nuk guxojnë të mbyllen në rreshtin tjetër. Do me thënë, klapat edhe thonjëzat nuk guxojnë të fillojnë në një rresht dhe të mbyllen në rreshtin tjetër, sepse është gabim. Kështu që keni kujdesë. Një gjë shumë e rëndësishme është se nuk mund të kalojnë në rreshtin tjetër shenjat e piksimit, më përjashtim të vizës së gjatë. Çfarë i bie kjo? Në qoftë se ne e shkruajmë një fjali, atëherë shenjën e piksimit duhet ta shkruajmë patjetër në rreshtin që e kemi fjalin. Do me thëmë pikën nuk guxojmë ta shkruajmë në rreshtin tjetër. Tani, të bëjmë pakës ushtrime së bashku për ndarjen e fjalëve në fund të rreshtit. Në një kopsht me lule të bukura, po fluturonin let tri flutura. A shini me ngjyrë të kuqe, unë e kam shkruar, i kam hjezuar në fakt fjalët let. Këtë fjalë nuk na ka zënë rreshti, kështu që ne kemi vazhduar në rreshtin tjetër, por e shini që via lidhëse është përsëritur. Përse? Sepse kemi thënë që të fjala përbërë që shkruhet me viz në mes, kur ajo ndahet, përsëritet viza në rreshtin tjetër. E kena aty me ngjyrë të kuqe. E para ishte e bardhë, e dyta ishte e kuqe, kurse e treta ishte e verdhë. E sheni fjalë, numrori në fakt e dyta, unë e kam ndarë. Në çfarë rregulle jam bazuar që ta ndaj këtë fjalë? E dyta, e keni me ngjyrë të kuqe. Mendoni pak. A ju kujtohet që tham që ndarja e fjalëve në fund të rreshtit mbështetet në ndarjen e fjalëve në rrokje. Kështu që dyta, unë e kam ndarë fjalën në rrokje. Unë mora lapsin dhe fillova ta shkruaj një letër për vëllain tim, Atëherë, shkruaj vëllain tim, unë e kam ndarë në fund të rreshtit. Në çfarë rregulla jam bazuar që të ndaj këto dy fjalë?
Kemi thënë që, kur në një fjalë vinë dy zanore njëra pas tjetrës, ato mund të ndahen në fund të rreshtit. Në këtë rast, e fjala shkruaj e kemi zanoren u edhe a, kështu që i kemi ndarë. Po ashtu e kemi edhe zanoren a edhe i, të fjala vëllajnë, edhe këtë e kemi ndarë dhe jemi në regull. Vazhdojmë. A janë të ndara fjalët sakt apo gabim? Shkëmb është e ndarë gabim. Përse? Sepse kjo është një fjalë një rrokëshe, po edhe thamë që fjalët një rrokëshe nuk ndahen në fund të rreshtit. Po ashtu e kemi edhe fjalën kopsht. Edhe kjo është gabim, sepse edhe kjo është një fjalë një rrokëshe. Ngjall është gabim, sepse edhe këtu e kemi vetëm një rrokje, kështu që kjo fjalë nuk guxon të ndahet. Shkruan. E kemi ndarë gabim, sepse kjo fjalë duhet të ndatë shkruan. Përse? Sepse thamë që ku në një fjalë vinë dy zanore njëra pas tjetrës, ato mund të ndahen në fund të rreshtit. Kështu që në këtë rast e fjala shkruan zanoren e kemi u edhe zanoren a, kështu që këto dyja i kemi ndarë. Si mund të ndahen në fund të rreshtit këto fjalë? Tani, për para jush, unë i kam paraqitur disa fjalë dhe ju kam paraqitur disa mënyra se si mund t'i ndajmë. Për shembull, fjala pushimeve. Kjo fjalë në mënyrën e parë mund të ndahet kështu. Pushimeve. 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 Fjala mamanë. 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 Fjala qytetar. Si mund të ndahet kjo fjalë në fund të rreshtit? Qytetarë. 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 A sheni? E kemi edhe fjalën vetura. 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 Pra nxënës të dashur, uroj që e keni kuptuar sa do pak ndarjen e fjalëve në fund të rreshtit. Mos harroni që jeni të mrekullueshëm. Miru pafshim.